thjesht një sen e di që se kam jetën më rajt. Kanë fillu që ishtë është më hongër vedi. Se kam jetën më rajt, as tash, as e di me vedie që s'kom rajt, ku gjo që kom tonë për vetën, ose që kom dyshu në sen, po. Nëse kom dru me ndim, është sepse kom pa në ditëve vazhdim që nuk është ashtu që shkom me nu. Po, I truly thought that në qatë ko, edhe për shdo sen. Po. Ama nëse kom bonaj deklarat, për diçka që më është tonë, ose më është bosh, sepse për një me ka ndohë që ashtu ulik. Nuk raj për 200.000 euro, se kom e jetu edhe jashtë. Po. Normal që kom eskalu shumë herë, edhe unë kom ra nivel të njerëzve, edhe kom ofendu, edhe kom shumë të tonë. Ja, thashun e me të hungër qeni, a hanë ti qeni në mrapshta? Right. Shumë është fjallë me... Right. Me kuptim shumë të marë. Se kom ofendu ka një ndje. Se kom ofendu. Edhe nëse që shtatë ju më ka thonë mytu, mytu, mytu tri heri, këmë thonë, heqë bre mua, heqë mua, heqë mua, mytu. Edhe në atë kuptimin, mytu, po, po. Në atë konotacionin, që dhe me heqë mu sysh, nuk e kom pas, mytu e vetën me domestos, like. Po zdi në shka fujt, dhe zemër. Pra atë pjesë më të mërë, nuk kanë kena ja ofendim. Ofendimet të tuja maksimumi mund kënë kemë pjesë që i këthonë pedofile, i këthonë i ta, ma shtrus, pedofile, homofob, okej, po... Së është ofendim, ajo është... Nëse të thëtë një shkomi të vetën me domestos, të lenë me kuptu shumë për qatë njëri, so ka kapacitet të runit edhe shka din me full. Shumë ka të thëtë këtë fjojnë? Quote, saktisht që mu vjen morë, mi thonë që atë fjallë me dojë pigu e stemë, së... Unë të shakon, thasë ti, kësham shumë murit me kry, edhe më mësit ti, e kësha pi domestos, e kësha mytë vetën. Që to saktisht që shtu më ka thonë me fjallë. Atër tha, e kam për mu hak marë. Se më ka thonë një vënë. Që atër kja shkër fullet. Për mu hak marë, da i qka. A je në metro? Si sot a jef fjallë? Po s'kam qaj e shpjegoj ka njësë, jam mundu edhe i di... Jam mundu edhe i di... Që i loj tesha të kreç pis këtë, që si vjen marrë, dhe më thonë. E ki puma, e kina posë, që kam posë edhe unë. Që më bënë kjo mu? Që dhe më thonë. E kam posë edhe unë dy ova, jam pastruse. Njëri pastruse, si thët njëri këtu, këndër e sa unë jëmë të zotë, për kret njërë të linda këtë. Dhe më thonë unë jëmë pastruse, vëtë Se ose mami, ose kërë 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 pastruse. Ka më i rëndësi, ashtë, jena të jetu në këtë shpinë, nuk ashtë probleme, bë punë. E kom pranu pa ego, pa krenari, pa ego, pa krenari, se jena në bashkë punim, këtu jena të jetu bashkë jetes, edhe e kom obligim që opse mjepë të detyra, ka me kryjë, dhe më thonë, këtu jena krejtë barabartë, nuk jeshtë të jasë unë asë, kërë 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 Odri punën, mas pari, ja bu një Odri të Ilirionis, pëse përrin me këta pastrusa, për mu e për bucin. Se që jena lavandëri. Ka të vetën të stule, jo? Qatë në tavolinja, tha. Prum, ku shkova minimu bucit, mi aqit që a shofin. Po e di që atë jemë konë. Se e di që e ka problem, edhe hajtë thashtë i një maja, pëtën së nëse kam problem i një mu kuj. Unë ja kom drejsh më jargonin edhe shtratin nga njësë, se më ka thonë, apo më ndimon me shti Zemër, apo ma shtim të këto qashafin një organ, ta se zdi me bo, ta shpo. Edhe ta një blerandu, para disa jove, blerandu, se ta pja pastron, ta drit ta shta të ofendoj, ta që shpja pastron shtratin. Ta shma një biznis, edhe ashtu së më shkik e njërë, pa këtë, ta shma një biznis, I'm helping him, edhe në është njërëzit like minimum. A mi a përdosha... Thuj, më tha dhe ti mu, që pëta pastroj të avullin, ta shta thamën e se unë e kom fëtyr. Shpo rren, që shkryon si to... Mu ma boni, thuj, më tha se dhëm pëta pastroj të avullinën. A, thuj, më dhe me kështë përdore... Ja, unë sjëmë si ti. Dhe tha, përdore tha se nëjna loj, unë e abona, unë e sjëmë si ti, ta shumë kom fëtyr. Ndryshe e kom lojon, unë. Edhe jëmë falenderu se për njërë që e kry O, për zoten, pëse më herësh me diskutu nga pak, punën e ti, sinqeresht, më ka kap kryt të umor me te, me fjallë që thët, imagina, së di do me thonë, nuk, një dit jam unu me full me te, edhe i kam thonë, ganin, nuk jam dakart me shumë gjanë që thu, Alba, ti se kuptan, thët, ti se kuptan di me këllojen, ishtu është loja. E kuptaj shumë mirë lojen, edhe e di se nuk e nëmvoj me arritë në këtë nivel, për me fitu. Si kur ti s'kes gjatë njëtë në kohë bashkë me ta, ke bo dhe ti di shka rajt që je këtu halon, se kishe dalë më? Mun është me kalu në shumë njëra me vazhdu në këtë lojë, por, duesh me menu se kef ty, duesh me pas tyrë kur delsh për këto. Gjone që ja ty thonë këtë ty, bos ka me pas tyrë kur dalin për këto. Kaqë.